Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni listi përzilës për të marrë një uftimet më të reja. Falimin derit! Nëse buani nga veshkat, duhet të shmantni këto ushqime që ju hani që do ditë. Veshkat kryë një pun të vërshtirë në organism. Funkcioni tyre kryësor dhe shumë i rëndësishëm është të filtrojnë dhe të eliminojnë mbetit e ndryshme në gjakë. Veshkat mi mbar një ku të lëngjeve në trup, por edhe qlirojnë hormonet e nevojshme për prodhimin e ruazdave të kuqet të gjakut. Për mëtej, për veshkat një mbajnë shëndetin e kockave dhe regulojnë tensionin e gjakut. Gja gjithë jetës, veshkat përbalen me njësër sfida shtë të ndryshme, si pasoj e ushqyrjes, toksinave dhe medikamenteve. Këto sfida i qeli në rrugën formimit të ufëgurove në veshka dhe së mundive të tira që rezultojnë në kolaps të plot të veshkave. Ushqime që dëmtojnë veshkat Shëndeti i veshkave është jo vetëm në dorë të mjedisit ku jetojmë, por edhe në dorë të vetë njëriut. Ka disa ushqime me të cilat njëriu mund të ateprojnë në dëmt të veshkave. Njërësi që vuajnë nga veshkat ose kam për dispozita të larta të preken nga së mundit të tila, duhet të shmangin këto ushqime. Arorët Nëse keni për dispozita të larta të vuajnë nga gurët në veshka, atëherë është mirë të mos konsumoni aror. arorët. Arorët përmbajnë nuk salate, disa minerale që nëzisin formimin e gurëve në veshka ushqime të tjera të pastura me këto minerale, gurë formuese, janë spinaci, panxari, patetinat, patatet e skuqura. Avokado Avokadot përmbajnë sasit të më të kaliumit. Ky mineral në kontrolë lëngjet, e e elektroliteve dhe pehashin, Puna e veshkave varet fort nga ekulibri i kaliumit dhe sodiumit. Nëse kjoj ekulibra non më shumë nga njëra anë, atëherë këthehet në problem për veshkat. Nëse nuk keni probleme me veshkat, atëherë mund të ha një avokado pas një problem. Kafeina Konsumi Konsumja fadgjati kafeinës mund të përkejsoj së mundjet kronike të veshkave për më te për një gjë e til, rritë rezikun e formimit të gurëve në veshka. Kafeina ndikon të kaftësia e veshkave për të përthithru lëngje. Konsumimi arstyëshëm i kafeinës nuk është i rezikshëm, por nëse e të proni me të, veshka do të vuajnë. Produktet e bulmetit, qumshti, djati dhe kosi janë të pasura me kalqumë, dhe rrisë nivelin e ti në urinë. Një gjë e tillë automatikisht rrit rrezikun e formimit të gurëve në veshka. Njerëzit të cilët vuajnë nga veshkat duhet të paksojnë konsumin e këtyre produkteve. Këto të fundit janë faktore rreziku për sëmundjet e veshkave. Kripa Kripa e tepërt në organizëm i detyron veshka të depozitojnë më shumë ujë që të tresin kripën, Kjo është një barë e pa nevojshme për veshkat. Konsumja fat i sasive të më të kripës, rrit tensionin e gjakut dhe dëmton aftësin filtruese të veshkave. Mishi Metabolismi i proteina dhe që ofron mishi është një nga punët më të vështira për veshkat. Për pasoj konsumja fat i proteina veshtazore, rrit formimin e gurëve në veshka. Njërësi që vuajnë nga veshkat nuk duhet të konsumojnë shumë perime shtazore. Njërësi që vuajnë nga së kronike të veshkave, duhet të tërgojnë dorë shtrënguar me konsumin e kaliumit. Veshkat e kanë të pa të përpunojnë këtë mineral si që duhet. Një gjë e tilë shkakton akumulimin e tepër të ti në gjak. Ushqimet e pasur me kalium që duhen shmangur. Nivellet e lartë të kaliumit në organizëm mund të shkaktoj probleme serioze shëndetësore, Këtu përfshien që regullimet të rahjeve të zemrës, kontraktimet të muskujve të tjerë. Mungesa e këti minerali nga nga tjetër i do pëson dje shëmë muskujt. Njërësi që vojnë nga së mundit kronike të veshkave, duhet të kufizon ose shmangin një sërushimesh. Disa për tyre janë arorët, fasulet, legumet, patatet, bananet dhe shumicën e produkteve të bulmetit. Në këtë list përfshijet e dhe avokado, ushimet e kripura, të përpunuara, dritrat e plota, spinaci, pjepri dhe lëngjet e perimeve. Ushimet me pak kalium që duen konsumuar më shumë. Ushimet që përmbajnë pak kalium, konsideron një alternativ më e sigurt për njerëzit që vuajn nga veshkat. Ekspertët thonë se një regjim ushqimor me kufizime të kaliumit nën kupton konsumin e vetëm 2000 mg të këtij minerali në ditë. Ushqimet me pak kalium përfshin mollët, frutat e pyllit, rushi, ananasi dhe brokoli. Me gjitha të nuk përjështohën as karotat, lakra, kastraveci dhe orizi i bardhë, Me gjitha të duhet të të kujdes, sepse nëse handi më shumë se një racion, do të dyfishoni sasin e kaliumit në organizëm. Së kronike të veshkave konsiderohen si piknisja e humbis graduale të funksionit të plot të veshkave. Këto së shkaktohen dërë të tjera pretensionit e lartë të gjakut dhe diabetit. Në fazët e parë të sëmundjes, pacienti mund të përjetoj lodhje, dopsi, ëndjë të kyqeve, vërshtirështi në frimari dhe të përzira. Njërshti e prekur nga këto sëmundje duhet të tregojnë rëgën për kushtim dhe vigilencë në konsumin e kaliumit. Ato duhet të konsultohen me një mjek dhe dietolog për të përcaktuar regjimin më të përshta që shimor për këto sëmundje si të dalon një shenjat parle të gurve në veshka. Gurët në veshka preki në rreth 10% të popullstis në botë. Në Shqipëri, shifrat janë më të larta dhe problemi është më i përhapur pas të rastet janë duke ushtuar. Shqetësime që silë gurët në veshka është një situatë të që mund të zjasë me javë të tëra. Gurët formohen kur nivellet e lartë të kalciumit, natriumit, acidit urik, ose të substancat të tjera, formohen kristale, kriohen dhe në nivellet që trupi nuk mund t'i eliminoj si që duhet. Këto substancë amblidhen dhe lidhen kimikisht me njëri tjetrin, duke formuar një gurë brënda organit. Ajo që duhet të dini është që prirja e organismit për të formuar gurë në veshka është e trashëguar. Dhimbjet Disa njërës i kanë krasuar dhimbjet që shkaktojnë ngurët në veshka me dhimbjet e lindjes. Në filim, dhimbja vërre e të letë në pjesën e pasme dhe ansore ose poshtë brinjëve. Më pas, kjo dhimbje shpërndajt në pjesën e poshtme abdominale. Dhimbja mund të jetë shumë e fort në një minutë dhe më pas mund të shuhet krejtësisht. Pare hatia lëvizë e gurëve në veshka, shkakton një pare të madhe, dhe njëri unë nuk gjenërahat në asë një pozicion. Dhimbet mërë të forta mund të zdjastin nga një zetë dhe i në gjashdit minuta. Të përzirat Kur guri blokon urinimin, mund të shkaktoj ontje dhe shtendosti të veshkave. Një gjëtjil shkakton të razdira në të gjithë sistemin tretës dhe njëri u përjeton të përzira dhe të vila. Urinimi i tepër Njërësit të cilët vuajnë nga gurët në veshka, ka nevoj për një urinim të shpesht, gurët i ritojnë fshikëzën e urinës dhe shkaktojnë kontraktim të shpesht të saj. Për më tepër, urinimi është i dhëmshëm si pasoj e gurëve. Ethet Ethet dhe temperaturët rëgojnë pranin e gurëve në veshka dhe blokimin e urinimit, nëse keni ethet dhe simptomat e përmëndura atëherë duhet të bëni një vizit e këmjeku. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.